Unë sot jam këtu para jush për të informuar shqiptarët se përpjekja për të mbyllur hetimet për vjedhjen e shekullit me tre persona në rrati, Arben Ahmetin, Ahmetajn, Mërtirin dhe Zotojn, është një nga përpjekjet më antiligjore, më qesharake dhe më të rrezikshme. Dhe kjo në fakt, si të shifni, propaganda, por jo vetëm propaganda, ka, këtu e ka qëllimin madhor. Harrova të them se përveç këtyre, ishte edhe asambleja anti-Damjan, edhe ajo është pjesë e hetimit, po hetimit strikt partjak, se u bo me dyrët mbyllura, u mblodh një asambleje, për të thënë popullit se unë e shkarkova Damjan Gjiknurin. E vërteta është, se njëherë dhe një qinë herë, po të analizosh dhe të studiosh këtë rast, dhe në këtë aspekt, kam një privilegj të veçantë, jam ish kryeministër, dhe duke qenë se afera e djegësve buron e tëra nga këshilli ministrave, duhet të shprehem këtu se Edi Rama është në mënyrën më të pa diskutueshme ligjërisht dhe penalisht përgjegjësi më kryesor i kësaj afere. Unë në mënyrë të veçantë do të ndalem këtu në aferën e Porto Romanos, e cila është një aferë brenda vjedhjes së shekullit, mbi të cilën nxin firma personale direkte Edi Ramës, firmë me cilën ai provon se është përgjegjës kryesor ligjërisht dhe penalisht për vjedhjen dhe shpërdorimin e rreth 19 milion euro nga buxheti i shtetit.